e bukur e shqiptarisa Drola Dushi, si që thot vet, jetën e ka të ngjashme me një film. Momente nga kjo rukëtim, ajo ndonë sonë të në intervistën e parë pas shumë kosh e cila s'kishte ku të jepe tjetër, pos për prive. E dashur Adrol, ma në fund nga Amerika drejtë në privim. Mirë se erdhe dhe është në qëllimja që jeson të këto. Jam shumë e lumtur që jam me ty në këtë intervjist, shumë sincerisht. Kemi diskutu disa herë, nuk kemi po asku, ke nejtë pak ditë, ke ikë me projektet edhe gjanat që ke qenë në zonën. Respektova gjithë këto intervjist, sa erdhe nga Amerika drejtë. Sidomos për fond që me përmbyll vitet me ty. Faleminderit. Jam 5 momente e dashur që ti ke përgjedh me i komentu sonte me mua bashkë dhe shikues të emisionit privë. Prej fillimeve tuja e deri këtu ku je sot, me cilin po e nisë të parën? Të thash dhe më herë, do me thënë, si gafore që jam, ka shumë drama të nxitjen time non-stop, por do të themi gjatë bukra, sot i kemi zgjedhur disa. Po filloj me 2011-ën. Jeta Drola Dushit mund të ishte shumë më ndryshe nga çfarë është tash, po të mos vendoste në 2011-ën të zhvendosej nga vendi origjinës Rrosheni, drejt Tiranës së egër e as pak të lehtë për të deportuar. Një gocë e vockël, që qa dinte nga jeta ishte mami, babi, topi, shkolla dhe asi gjë më shumë se aq. Vjen në Tiranë ku gjithçka ishte komplet ndryshe, qytet shumë i madh, njerëzit shumë të me shumë mendje hapur nga Rrosheni të paktën. Jeta natës, isha e lirë më në fund, jetoja vetëm me kushërat e mia. Edhe mund të them që ka qenë realisht e vështirë nga ana psikologjike shumë, se isha shumë e papërgatitur dhe madje mishë më kujtuaj, the mami tim gjithmonë, gjunafi më i madhë që ka bëra jo me mua ka qënë se mami njësit janë të mirë, s'duhet bësh kur keq, duhet cilësh mirë, dhe kur kam ardhur në Tiranë për t'jetuar... Të unisë me atë mendim. Ndjeta si ta belqitëse, do më thënë, dhe më shketa nuk dija, realisht nuk dija, i the mami më ke marrë në qapë, do më thënë, nuk janë njërë si që më kemë sutim mu, njërës janë... Të ndryshëm. Po, të në falim dhejë që më dimove për këta. Kjo ka qënë fillimi i ndryshimit të jetës time, që akoma se kam të finuar për mirë apo për keq, por që kanë ndodhur gjëra edhe shumë të mira sigurisht nga ajo kohë dhe mbrapa. Nuk di çfarë them më shumë sepse kjo ishte gjithë gjëja, domethënë thjesht ndryshimi i po sidomos në moshë aq të re që me domos kam qenë po. Dhe gjëja që mbaj mend vjen akoma për çesh është kjo gjëja që unë nuk dija absolutisht as gjëra të Tiranës në madhe dhe merja kushirën time kur mbaroja mësim. O Deni, jam te ky pallati që ka këtë gjë në bardh, ato të verën, nga shkoj tani? Ecë dhe pak më tani, sik më pastaj dia, as të betohem kështu ka qenë fillimi im në Tiranë, por që jam mora veten sepse realisht kushërat e mia jetojnë gjithë aty dhe më kanë mbajtur si një bebe deri kur. Deri sa i ke mësuar. Dhe sa njoftu me njerë të me... Zgjohu se duhet zgjohu, nuk kemë ko për qënë të një bebe vogël. Me njerë pas kësaj Adrol vjen viti 2012 dhe epiteti i mes. 2012-a do t'i jep të vullën e të qenurit me bukur e Shqipëri, se njëkosisht edhe famën. Në këtë vit Adrola Dushi u zgjodh mes. Kusht të tambu shimenin me marë pjesë edhe pse prej momentit kur ke vendosë dhe që di që ki me fitu se është edishme ajo. Faleminderit. Në fakt, nuk kam pasur asë një plan për asë për mis, asë për modeling. E gjitha ka filluar komplet rastësisht. Kur shkova, okej, që të nuk du të lasë shumë bukur për veten, por realisht me pëlqyen shumë. Edhe me sa mora vesh pas të Fadile, kishë ndarë minën të isha unë, ajo që të fitoja. Edhe kur fitova absolutisht shumë ndjeva jashtëzakonisht shumë mirë sepse unë jam aty çuni dhe sot që jam rritur, atëherë s'kam pas lidhje fare me misin, por mbase kjo gjëja këtu. Që tyra fitoi gjithçka. Fillova me shkollën dhe gjërat filluan të merrnin për mirë në jetën time. A në ato momente a ishin familja pro këtë në gjanave? Jo, nuk kanë qenë pro, përveç vajtim të madhë. Vetëm a i ka qenë pro me e për këtë gjënë, provojë në basë dhe shfatios. E fitova, kur e fitova u gëzuan realisht, edhe ata që ishin kundra, tha nuk e prisin që më të fitoja, kishte gjithë gjëja, ko të fitoje kjo ama. Gota jo të fitoje misin, të fitoje, më shumë ka qënë dhe nuk e kanë prisë fare. Por falë zotit fitova dhe gjërat dhe i diku morën për mirë edhe në familje edhe në pranimin e atë rolës së ri, ndoshta. Sigurisht gjërat... Pak periud relativisht të shkurtën mes, prej Rrosheni në Tiranë, prej Tiranës... Qika, unë e tem duke qesh sot, po unë mendoj se për 3 vite kam qenë një gjumë që nuk dija që përndodhë dhe me jetën time, sepse unë përveç kësa në shkova dhe në Las Vegas pas një muaj, dhe ta një imagino pak ti nga një të shumë i vogël, të shkosh në Las Vegas, ku aty është
fundi jetës. Po, shumë saktë. Nuk di çfarë të them, domethënë si çka qen për mua, unë as që kisha mendjen të misi absolutisht. Vetëm shikoja çfarë ndodhte po rreth habitesha me gocat, me çunat, wow. Vetëm kjo ishte reagimi im, vetëm se të hapur çfarë po ndodh. Gjithë gjëja. Dhe më pas, shumë dhe në 2013-ën, Ejse, nuk e ti do më thonë, ku flasë për jetën tijem, duke si ku flasë për një film, realisht. Unë pësëm që atë e buka sigurisht prapë. Gjë më dukur tjetë estime, në fakt, do them tani. Bekimi saj mëj madhë, djali Troi, erdi në jetë në nëntorin e 2013-ës. Për gjatë këtyre viteve, Adrolla dhe Troi janë rritur krah njëri tjetrit. Mund të them që kanë ndryshuar rëndësisht Adrollën brënda meje. Edhe pse... Emri nane ke marrë një moshë relativisht të re. 20 vjeqë. Sot ka bua jo me qenë kjo Adrollë që je sot. Gjësia që ta ka dhonë ato momente. Unë nuk kisha idejnë si që do të thot një bebe. Edhe gjithmonë ju thoja familjarve, unë do e bëjt dhe do e bëjt dhe apostoj ju, bëni që atë doni me të. Në momentin e parë që Troi ka ardhë në jetë, të nesër, me nësë ditën e parë nuk është e kam përjetuar shumë një, nuk është e kam pas... E nesër me ka qenë start jetës time me Troin, që unë kam ndjerë. Por që një sinqer nuk e kam veqë më kur nga dora dhe nuk e kam lënë asni njeri ju për ta prek. Dhe më thonë, mami tim që më ka rritë, më ka bukash. Asa që i ke thonë, ju keni me mbajtë. Mos gudu se e bëj vetë. Ishte, është nga duke mos ditë asgjë, i din gjithë shka. Më pas, sepse me në përgjithi që është vetëm e jotë, ja. Më ka bërë shumë më të përgjeshme, shumë akoma më të ndjeshme. Më ka bërë shumë, do më thonë, nëse unë u bëra shumë herët nën, por shqyët e minja kur i shoj që thonë, ohu, kjo gjëja hajtë se do e bëjt dhe këtë, hajtë do e bëjt dhe atë, hajtë se dhe këtë, unë nuk isha mundësi të bëja. Jo se nuk isha mundësi kohora, po financiara, po këtë dhjënë të qa, po isha një përgjësia zakonqme për djalin time dhe falë zotit, gjithmonë them që nëse unë kam shpëtuar disa rrugë dhe jo të minja njëtën time dhe risot, është vetëm Troi arsyeja pse. Sepse nuk dua që Troi nesër të rritet me idenë që nuk di, nuk dua ta ketë kokën lartë për nënën e tij, edhe kjo është shumë e rëndësishme për mua dhe realisht jetoj me këtë idenë kokën time. Dhe madje them jam aq shumë nevrike, sa njerëz nuk e besojnë që jam shumë nevrike, them që Troi më ka ardhur për të më mbajtë në jetë. E kupton? Ai mua më mban në jetë, përgjithësia ndaj atij mua më mban në jetë. Edhe absolutisht është gjëja më e bukur që më kanë parë syt. Është gjëja më e jetë që nuk e di, unë gjithmonë emocionohem për atë fëmijë, sepse është, nuk e di, përveç se është shumë i bukur, është një fëmijë mrekullueshëm, edhe jam vërtet shumë e bekuar për të. Adrolla, jeta mes Shqipërisë dhe Amerikës, a mendon që për të ardhmën e Trojit është më mirë me vazhdu me qëndru atje, apo ka shku ndonjëherë mend edhe mu kthy me jetu në Shqipëri? Për të thënë që s'ka shkuar ndërmend, më ka shkuar ndërmend. Troi e don shumë Amerikën, dihet shumë i sigurt, dihet shumë i mbrojtur, ka kushërat e veta atje ku është shumë i lumtur me ato. Nuk di, është, më thonë, jam në një lloj faze që nuk di realisht ku do e marr atë drejtimin e rrugës time, por do më dukej shumë më kat i madh për Troin nëse do lëvizja nga event, sepse siguria dhe dashuria që ai merr në shkollë atje sidomos është, nuk di, nuk ka të paguar më asnjë gjë tjetër në botë dhe shkollimi, dola në tim atje, po thjesht e di që po jetoj shumë me Troin këtë gjë tani. Shkollimi atje është fantastik edhe unë as nuk kam nevojë të merrem me Troin sepse shkon me shumë dëshirë në shkollë dhe kthehet me shumë dëshirë në shtëpi edhe është duke çdo gjë është duke shkuar për mrekullinë këtë aspekt. Nuk e di. Dashka më lejon më urrit pak deri në momentin kur ai dashka vendos vetë se ai nuk don, unë thotë nuk duhet të shkoj në shkollë në Shqipëri, mami. Apo? Amerikan, thotë. Atë është në Amerikë. Amerikano, mami. Nuk e di, vetëm për të parë nuk di asnjë gjë realisht, por që jeta më mirë për fatkeqësisht, e them fatkeqësisht sinqerisht, sepse më vërtet e dur shumë këtë vend, është atje pak për djalin tim. Shumë e vërtet. Po. Faleminderit. Atë kemi momentin apo datën e radhës se cila lidhet me vitin 2016. Rekrutimi nga agjenci modelimi di të jetë proces i lodhshëm dhe shumë sfidues. Por si ishte për Adrollën ky moment të shënuar jetës dhe karrierës me të zhvendosur në Amerikë? Am të rëgam para se me janis me të regu eksperiencen e punën e parë që e ke marë. A ke thonë vetë me vete, wow, duke pas para sush të sinë Kosovë dhe në Shqipëni, puna e modelingut ka dalim të madhë me... Absolutisht. Së qoftë me Evropë, qoftë edhe me Amerikë. Unë nuk e di, zotin më do shumë fort edhe thjesht të da falendroj shumë gjithmonë. Unë kërshkova në Amerikë, kam shkuar një moment që realisht koka ime ka qenë aq shumë lëmsh, përveç kokës, financa, jeta, gjithë ka ishte dramë e madhe këtu.
Shkova aty është futur me një agjencit kap në lek. Kjo ishte gjithë gjëja ime se kisha mendjen fare të as me bohem, as nuk më interesonte. Fal Zotit, sa po kam firmos kontratën, kam marrë 7 Fashion Week brenda javës. Që ishte big deal për mua që shkoja në Fashion Week, e kupton, ishte wow, as nuk e prisa. Normalisht edhe pagesat kam pas dallime. Pagesat shumë të mira sa këtu zbëri fjalë. Pas Fashion Week, mora reklama ku paguesha shumë mirë. Dhe thjesht, isha e çuditur se si un rrasheni, shisja rroba, shkoja në shkollë, erdha në Tiranë, wow. Po, çishto e ka jeta me plot surpriza rrugës. Ej, un a vazhdoj akoma sa shkel në Amerikë, sa shkel në GFK, un vetëm them faleminderit o Zot, sa shafat vend, nuk e di. Vazhdon me qenë me të njëjtën agjencion edhe tash apo jo? Jo, e kam ndryshuar tani jam me Wilhelminën, që është agjenci shumë e madhe në New York. Jam shumë e lumtur që e ndryshova agjencinë, por përmenda të parën sepse mua ajo më dha gjithë supergjën dhe anën financiare sigurinë nga këta e mora. Është shumë e rëndësishme për mua atë kohë, sepse mua e gjem bëhet patjetër. Sidomos në vend si Amerika ku femnat bukura ka pafund, pafund edhe konkurenca është zakonisht shumë e madhe. Trajtimi është shumë ndryshe atje. Unë për shembull çfarë shqetëson ku punoj në Shqipëri, jo me gjitha momentet, por në disa momente në disa kompani, stresojnë modelin ose personin që ka për dalë për të bërë video. Pse më streson mua, jam të dyra jote. E kupton? Në Amerikë vend se ti vesh me shku me dalë me përfundu edhe ditën e mirë. Në Amerikë nuk ka shans. Un kam bën gafa, un janë natyrisht un bëj gafa çdo sekond, e kupton? Natyrisht. Pa çun. Por në Amerikë edhe pse bëj gafa kurrë nuk më ka stresu askush për asetit. Zë un jam e paprekshme. Tu i bën për çfarë pas të ngjerim njerëzit? E di, e di. Çfarë do bësh, valla? Për çfarë do atë herë në emision apo në ngjerim apo ku diun të çaj, e kupton? Na nuk kena me të bëmë çaj, kështu që. Jo, kam marrë shumë çaj sinqerisht ti. E di. Ekipet janë shumë të mbarë, shumë të mbarë sa këtu atje. Më thënë nëse në Shqipëri, ua, po futëm dhe puna ju, një falni. Nëse në Shqipëri dhe në Kosovë, një person bën 5 punë, atje gjithë e tili ka vetëm një punë. 20 punë. Do më thënë, janë 12 dire dhe stafi është me 30-20 veta, i kuptonë, dhe nuk e di, meri ndjesi që ndjesi shumë i rëndësishëm, realisht, edhe në pëlqenë, pëlqenë puna që unë e bëja atje. E mira, kretë këse oja është që mundësit, ti veç vazhdon punën atje, po ki ko pas kohë mundësi edhe dëshirë me ardhë dhe në Shqipëni, kështu që pak atje pak këto, po besoj që e bën një balanc edhe një balanc, je okej me vetën. Po, jam shumë mirë me vetën. Edhe se të thua të flas keq, sepse realisht unë në Shqipëri kam marrë emocione më të bukur këtu, edhe nuk e ha dot poshtë se këtu më njohin, këtu më nduan, edhe un kur dalën një pasarel këtu un ndel zemra aty duke ez nuk e ecun. E kupton që unë absolutisht nuk e ecë të poshtë, por mënyra si funksionojnë edhe mënyra si trajtohesh. Ato janë sene që dihen edhe i përjetojmë se çeli, kështu që po. Nuk mundem të thonë ndryshe se ashtu është. Ashtu ke shumë të drejtë. E kemi edhe datën e fundit atë rola e cila lidhet me ditëlindjen tënde, vitin 2020. Ditëlindjet janë gjithnjë momente të shënuara. Megjithatë, ajo e vitit të kaluar ishte veçantë për Bukuroshën shkaku i arsyeve, të cilat do t'na tregojnë në vazhdim. Pse pikrisht këtë ditëlindje? Nuk kam festuar ditëlindjen më herët, nuk kam festuar asnjëherë ditëlindje. Nuk e di arsyen pse, doja shumë, por nuk e di pse gjërat nuk shkonin siç unë doja. Në vitet e fundit të jetës time, në këto 6 vite mbase, gjithçka shkonte, do të thon, vetëm puna shkonte mirë dhe asgjë tjetër. Puna dhe djali që rritej me shëndet plot, po jeta ime nuk ishte në asnjë lloj hapësire tjetër, nuk ishte në rregull, ishte shumë keq sinqerisht. Edhe nuk festoja ditëlindje, shkoja bëja punë, po nuk më nekta si vetëm punoja për pas lekët e mia dhe për çonë që kishte gjithë gjëja. Shifja më interesonte ditëlindja e Trojt, shumë e kam festuar gjithmonë Trojt, po kur timen sinqerisht. Edhe erë një moment që mua bën surprizë ditëlindjen, kishte kaluar ishte koha karantinës në fakt, ku kisha mora shumë kohë me veten si fillim. Do të thënë po reflektoja shumë me veten, doja të them patjetër, unë jam një njerëz shumë i lumtur, jam natyralisht një njerëz buzëqeshur, me jetë, me dritë, dhe isha bërë zym, isha bërë njerëz zi, e kupton? Edhe nuk po jetoja dot ndërkurën time më. Fal Zotit, edhe e kam thënë po, edhe pse karantina, pandemia solli shumë probleme në botë, në momentin time sot të mia një tantë time personale. Dhe ku erdhi ditëlindja ime që ishte në qershor, unë erdha në Shqipëri për ta festuar ditëlindjen. Shoqja ime e ngushtë më bëri surprizë, ma bëri komplet surprizë, realisht as nuk doja të merresha sepse e ti nuk e ke ditë hiç apo? A vetëm nuk... thjesht do vishesha bukur dhe do kemi një lloj feste. Kam qenë jashtë akoma shumë e lumtur atë natë.
Edhe unë jam njëri që nëse më pickon diçka, unë e bëj alarm gjithë botën. Atë natë, aq e lumtur isha sa më u thy një shishe çelçi dhe më ishte fut në këmbë një copë xham. Po xhami ishte konsideru shumë i madh. Unë nuk e kam ndjerë atë xham fare absolutisht, e kupton? Aq shumë gnaç. Kam pikë, kam qenë eso, e kupton? Kam qenë aq e lumtur sa nuk di, nuk e shpjegoj dot me fjalë. Të nesër më kam parë gjamin të asha, më jatë drol, të erdi dita me gëzu, ka i shumë sa mos më ndje që. Ani, të nesër më s'ka lidi, atë natë me rëndësi nuk ta ka prish. Dhe për asaj të natë, jeta ime me vërtet ka marrë shumë për mirë dhe me vërtet jam shumë e lumtur, shumë falenderu, se se mendoj gjithmonë dhe besoj të energjia. Kur ti investon në gjëra pozitive, ato vetëm shumohen. E vërtet. Që kjo gjëja ndodhi, një jetën time pas shumë kohë ku unë nuk po gjeja një dritje shile, punova vetëm të për 6 muaj. Erdhi lindja ime ku kishin njerëz që i doja, kaluam mirë zakonisht shumë mirë, do ndjeva shumë e rëndësishme, që doja ta kisha atë. E kemi pa edhe përmes fotografive dhe videove një nai fantastike. Ka gjatë një javë ditë lindja, një tort nesër, një tort pas nesër, jam ndjeja me vërtet shumë e rëndësishme, mendoj vetë që mora atë që më takonte. Edhe për asaj kohe jam shumë falënderuese për çdo gjë që ndodhi në jetën time. Dhe prandaj kam zgjedhur ditëlindjen time të 26, ajo ka qenë 26-a. Adrola, unë po të falenderoj që ndave këto momente kaq bukura, po shumë shpejt. Rrim edhe pak. Edhe rrivon e temas emisionit sa dush, okay. Po shpresoj që jo vetëm tash, po deri në fund jetës kesh vetëm momente të bukura, qoftë për ty, qoftë edhe për trojen, edhe na shihemi sërish për gjëra të tjera të reja me ty, në privé ose edhe personalisht. Faleminderit edhe një herë. Miq të dashur, ishte Adrola Dushi në 5 momente të saj. Ne shihemi vetëm pas pak me pjesën tjetër të emisionit privé.